Faza e fundit e kampionatit botror të ngjitjes në akull u mbyll të dielën në Hohot të Kinës e mbizotruar nga alpinistët rusë që rrëmbyen 3 medalje ari në event. Gara e këtij viti tërhoqi 80 konkurrent nga 16 vende dhe rajone të botës, por medaljet shkuan të gjitha për rusët. Dy temat që përmbyllën fundjavën në konkurrimi ishin kryesimi dhe shpejtësia, ku pjesëmarrësit duhet të përdornin peshën e sapatave dhe pajisjeve të ngjitjes. Atleti që mbrin lartësinë më të madhe është ai që merr meritën e drejtimit, ndërsa konkurrenti i cili përshkon një distancë të caktuar brenda kohës më të shkurtër, mban dhe çelësin e lavdisë së garës së shpejtësisë. Ndërsa vendet si Rusia mburren me konkurrentët e tyre me përvojë, ky sport është relativisht i ri në Kinë. Pikat mbështetëse në mur përbëhen nga shumë vrimë artificiale të lëmuara, të cilat duken mjaft të cekëta. Nganjëherë kjo na shtyn të besojmë gabimisht se akset e akullit janë më të thella dhe një gjykim i tillë i gabuar na shtyn të bëjmë gabime në ngjitje. Rusët provuan se ishin më të aftët në triumfin e sfidave të fundjavës, me Ivan Spitsin që fitoi garën e shpejtësisë, Aleksej Dengin mori nderimet më të mëdha në atë të drejtimit dhe Natalia Beljaeva doli e para në garën e shpejtësisë tek femrat.